kërsnime me dhe me frasje, gjithë shka pat me fjallë. Kështu e përshkruan të vide ameti atmosfere në sajtës në kuvendin zxedhor për kryetarin e mjekëve të Kosovës. Si pas gruas që kandidoj për kryetare, këtë situatë në ziti Blerim Sylla, u dheci dheri të nishim i federatës e sindikatave të shëndëtsis. Sylës, aja dhe ashtu kështu, ka da i mru që ka me po luft nuk e lëshoj. Sylla që vetë nuk ishte kandidat, por që me pas provoj të ju i garës i mohoj Pra që si shka pasgur, pra nuk është të vërzim. Por një delegatë në kuvendë thot të kundrëtën e pretendimeve të kryetarit e deri të anishëm. Ofendime, sharje, po se po, po gati ka të safyti. Sylla nuk e mohon se ngriti zërin, por i vefajen për gjithë shka mjeku që u dhoqi procesin, jahir lajqit. Kërëtori që li ka u dheqë këtë komisionë është një një që li ka do një pensionë. Ky dhe disa delegatë të tjerë kërkuan shkarkimin e komisionit të parë për të nisur garën nga para ku do të futej edhe Vetsyla, por kjo kundërshtua nga grupi që mbështeste Tevide merin, e cila ishte i vetmi person në garë për kryetar të FSHK-s. Ai ka zgjedh. Nuk e kam zgjedhën blem Jahir Laçi, ai ka më shok se unë. Klan Kosova tentoi të flasë me mjekun Jahir Laçi, por ky nuk u lajmërua. Pas këtij incidenti, procesi zgjedhor për zgjedhjen e kryetarit të FSHK-s u shtye për 3 javë ndoshta deri atëherë punët madhe se mjekët e kanë policët për kuptuar se qëfar ndodhi në kuvendin e sajtës.